Tërmet në politikën shqiptare. Tërmet në politikën shqiptare, Ngjela paralajmëron. Kjo është partia që do të sjellë ndryshimin e arzakonshëm në Shqipëri. Avokati i njohur Spartak Ngjela është shprehur se 10% të votave të opozitës ja humbi Meta. Ngjela shprehet se është koha që djathët marrë pushtetin me pretendimin se nuk kanë qenë ndonjëherë në pushtet, por kanë qenë ish komunistët. Kjo është një goditje e madhe psikologjike për Bashën Metën Kryemadhin. Këtij presidenti frenuan sjelljen. 10% të votave të opozitës ja humbi Meta. Këto zgjedhje u bën pa u eliminuar kokat e korrupsionit. Do eliminohen në vijim se kështu thot Washingtoni. Tani ka ardhur momenti që djathët marrë pushtetin. Nuk ka qenë ndonjëherë djatha në pushtet. Unë habite me ju. Nuk ka qenë ndonjëherë djatha, kanë qenë ish komunistët. Ka ndodhur një shok i madh nga kjo pseudo e djatha që po mendohet. A do të lejojnë strukturën e djath nga bota akademike që të ndërtojë një parti liberale të ekonomisë së tregut për të furnizuar kapitalizmin real? Nuk e di, a do e kapi brezi ynë, ka thënë Ngjela.